Një aksident ka ndodhur pas ditën e kaluar në hyrjet Fushkrujës, rreth orës 19:00, në aksin Fushkrujë Vogël. Të përfshirë në aksident kanë qenë dy trailera dhe një mjet i vogël. Në trailer me targa të Kosovës ka goditur nga pas një trailer me targa shqiptare dhe ky i fundit më pas nga forca shtytëse goditjes së madh ka goditur një vetur tip Ford të cilin udhëtonin 3 persona. Informacioni i marrë në vendngjarje mësohet se nga ky aksident kanë mbetur të plagosur 2 vetë, njëri prej të cilëve shoferi i trailerit me targa të Kosovës dhe i plagosur i tjetër është një nga pasagjerët e Fordit. Policia ka ndërhyrë menjëherë dhe ka nisur të plagosur drejt spitalit Tiranës për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Si pasoj aksidentit, është krijuar një kaos i madh në qarkullim në aksin Fushkruj, Milot, dhe në Sjeltas, Fushkruj, Tiran dhe Fushkruj Vol, ku trafiku në këto akse arriti deri në 5 km.